miqtë dashur, jemi sërish bashkë pas një bloku publicitar para se të shkojmë në rubrikën e radhës. Unë jeftoj të jeni pjesë e jona përmes portalit prive.al, në të cilin mund t'i gjeni më të reja sa i përket showbizit shqiptar. E gjithashtu të gjitha materialet e Prives mund t'i gjeni në kanalin tonë zyrtar Prive Klan Kosova. Një falënderim i posaçëm shkon për sponsorin ton Golden Eagle, e tani çka ka të vërtet apo të pavërtet për artistët tan, e kuptojmë bashkë në vazhdim. Skivi bashkëpunim me Jonida Maliqin, kjo është plotësisht e vërtet. Pas këngës Hajtre, antarët e labelit Baba Stars ka nisë të punojnë në projekte të ndara, e njëri prej tyre është Skivi i cili shumë shpejt do të nasjell një produkt veror. Me sa duket, visuari kësaj radhe më shumë po e gjen veten tek artistët shqiptare, pasi ky bashkëpunim ndodh në mes tij dhe Jonida Maliqit, që duket se ajo ka qenë më e duhura për këtë produkt. Blero në Meksik me një bionde? Kjo nuk është as pak e vërtet. Fotografia e Bleros në rrjetin Instagram me mbishkrimin Meksik me zipo pres kanë gjallë kurreshtje tek publiku. Dyshimet për shoqërimin e Bleros ishin të ndryshme. Prive kontaktoi me të për të konfirmuar nëse udhtimi i tij drejt Meksikës do të shoqërohet nga ndonjë femër, por jo. Blero para sezonit veror të mbrëmjeve e koncerteve do të udhtojë për në Ibiza dhe në shtator në Meksik. Dy pushimet do t'i kaloj vetëm me shoqëri. El Hajda në Eurovision me kreacionet të Valdrin Sahitit. Kjo është plotësisht e vërtet. Jo vetëm producentët e Am Alive dolën të jenë bashkëpunëtor nga Kosova të El Hajda Danit drejt rrugës për në festivalin më të madh evropian Eurovision. Përveç këngës e cila deri më tani ka një sukses të shkëlqyer, në këtë festival rol të rëndësishëm ka edhe paraqitja skenike e këngëtarës. El Hajda Dani tashmë ka përzgjedh dizajnatorin që do të përkujdeset për dukjen e saj, i cili po ashtu është nga Kosova. Valdrin Sahiti do t'a pres në vizit gjatë javës këngëtarën Dani për t'u konsultuar dhe vendosur rreth veshjes së saj në Eurosong.